Pra ju jeni tregtar. Si është Levardia, si janë çmimet? Çmimet janë dobta, si mbas krizës globale, që është janë çmimet e dobta. Nëse ne merrim dhënat që kemi dhënë për punën tonë, do të thonë për që kemi mbajë gjithë ato. Po problemi jam më i madh se neve këto me çmimet kemi problem, shtesh kemi probleme me inspektoratin e tregut. Vinë na denoncojnë, vinë na bëjnë na shtypin, nuk s'ki e drejt çati çesë, s'ki e drejt këtu. Dhe me thonë, pi ato në lindjes vinë këtu shesën, maqinisë lindore shesën, a maqinia lindore e ka të garantume, e ka me gjitha i ka të garantume. Me plasmane, me, dhe me thonë, i ka kitë, a këtu të njesë ka ashtu. Dhe me thonë, në subvencionet s'kemi një. Së të ka dhe në kërkush. S'kemi kërku një sentë. Ju kam premtuar se të gjugje e në vend? Po, të thonë, shumë ko ka që thotë. Unë u thamë këtive, kësaj partijës që ta që i ka nartë, nësë ju thamë se ma nisi me avazin e vjetërë të u tarifit se i votë 25 milion euro, po ne fillojmë me gjithë si duhet, se s'ka në... se nësë ju kemi faj. Nësë i pëntuar, nësë kemi, farë faj kemi ne. E pa ti atë fajnë ative të atë nga rende, hecë atëm, më që kemi dhe. Pa ti pëndërim vete ke lanë 20 vjetë, nuk e këm lanë unë, unë se këm lanë asë njerë votën. Ti ja ke dhëmë. E pa qëta shumë, qëfar faj kam unë? Së kam faj. Në me thonë, këtu ka tregtarë që marin kësa loje malash, merë 100 artikla malë, e na i ka marë kompira, unë këtë i marë dhe i buj konkurent ati me specë ose me kompira. Me një artikullë. Unë s'kam kënës, me qëta që filloj lak, ne më thëmë hiqë u pikëtu. Për ku qëkoj une? Dhe filloj në spesa s'kam ku të hiki. Dhe filloj kompiri s'kam. Qepa, a i dhe me thonë, largonë, thëtë largohë pikëtu. Ku qëkoj? Dhe me thonë ato të cilët ju kam premtuar se dhe që gjenë vend nuk është realizuar akoma? Pa asë njera. Asë njera së realizuar, nuk do të realizuar. Se u ka dalë a gjekë që e kënë atë me, u ka dalë i personi që është e toka ati, në këthejet prapë, dhe me thonë dhe s'ka një vend për të në bënë, se unë u interesohet, me thonë, ama në thonë neve që da e bëjmë atje, ama t'i bënë njerë, regulohet gjonët, e në atër thush, o popull, unë e këmë regulohu që edhe këni vendin, mund të filoni ati me punë. Ne ku qëkojmë? Në pazarë janë me trektarëm fulla. E ku qëkojmë ne, ku t'ikim? Dhe me thonë, ne s'kemi ku t'ikim, ku qëkojmë, aj nuk le këtu, nuk le qatje. Kanë ardhë pipri lepi, i shohën e nga për me kamiona me pipri lepi shesën, pi janë dhe kalindja. Në qendrë shkupit, dhe me thëmë metropol, a i mund të me traktor djelën e lishon në hapë traktorin dhe punon. Në kërkush duke të të kërgjohë. Kjo është, a qytja të urbana, që dhe dikit e dova, a metropole madhe, e këto dhe e bëjnë mo, nuk e di që, në lion, në të lion poplin dhe në punojnë si duhet. Se mbarë atur, po. Nuk lipin kur që, asë nuk lipin të marën diçka. Ne e njëmi të pënu, ne du të ashesim pënën tonë, që kemi pënu të nverës. Nuk lipin kur që, te për ma shumë se sa në takonë. Falënderit shumë. Vinë pafshim.